Kosovës, investimin ekonomik të projekteve europiane në Kosovë dhe afrimin e Kosovës me Shqipërinë, me Ballkanin, Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ju po më thoni që kalon në kapriço personale kjo gjë. Jo, jo. Po them më shumë se kaq. Kapriço personale do të ishte rasti më i mirë, më i mundshëm, por nuk është kapriço personal. Është një agent e paracaktuar për ta penguar Kosovën. Ha? Sepse ka dy variante, ose e ke agent ose e ke budalla. Unë nuk mendoj që Albin Kurti hynë të budallënt apo të njerëzit të çmendur. Tani a premtoj afrimën Shqipërinë. Tani në moment kur Shqipëria është bërë kryeqyteti BE-s për projektin e Ballkanit Perëndimor nga Berlini, nga samiti i Berlinit, ky thotë do ikin kret. Ha? Kur duhet koordinohej me Ramush Haradinaj pa, me PD. Po më pra thotë që e kam konfirmuar përpara atë të kretës. Po të bëj oponencë? Jo, jo, dakord. Dakord jam, por mund të anullonte atë të kretës, sepse përfitimet që ka Kosova nga samiti i Berlinit janë më të mëdha se sa integrimi i Kosovës nuk do të kalojë nga Kreta apo Athina. E ardhmja e Kosovës nuk kalon nga Greqia. Duhet ishte këtu. Kalon nga Shqipëria, nga Ballkani dhe nga Brukseli. Albin Kurti po bën pakt me djallin kundër Shqipërisë. Dhe kjo është e pa drejtë, sepse erdhi me votën e Bashkimit Kombëtar dhe është kthyer në kryeministrin e largimit kombëtar. Do mbahet mend si kryeministri që po e largon më shumë Kosovën me Shqipërinë. Ë? Ka pasur divergjenca, dëgjoni, ka pasur divergjenca edhe rrugova me Berishën. Ka pasur edhe thashçi me Berishën, edhe Ilir Meta me kryeministrin e Kosovës, edhe Isa Mustafa. Ka pasur edhe Ramush Haradina me Edi Rama. Por si që ka larguar në këto dy vite Albin Kurti Kosovën me Shqipërinë, nuk e ka larguar asnjë kryeministër tjetër. Ne tieni të bindur që nuk ka arsye dhe nuk ka shkak. Ha? Unë e kuptoj që ka njerëz që na ndjekin dhe thot Edi Rama anulloi mbledhjen e përbashkët të dy qeverive. Po mos harroni një gjë. Shqipëria është vend i NATO-s, është antar i NATO-s. Shqipëria ka disa detyrime ndërkombëtare më të mëdha se Kosova, e cila nuk është në këto struktura. Po ndoshta, dhe nuk guxon Shqipëria. A do mundet që sot ta kishte zëvendësuar Vjosa Osmani? Po do vi dhe te kjo. Dgjoj. Shqipëria nuk mundet të realizonte mbledhjen e dy qeverive kur BE-ja 1, NATO 2 dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës sankcionuan Kosovën. Pra, tieni të bindur që Shqipërinë nuk e kanë lejuar të zhvillojë mbledhjen e dy qeverive. Dhe këtë nuk e them për të justifikuar, këtë po e them se sa e varur është Shqipëria nga agjenda ndërkombëtare. Jo për të justifikuar Shqipërinë, se do dëshiroja 24 orë në 24 orë çdo ditë zhvillonin mbledhje të dy qeverive. Pra po më thua, por, ishte e kontrolluar nga ndërkombëtarët. Po padyshim, në momentin kur t'izolon Perëndimi, detyron dhe Shqipërinë, i thotë ne kemi 9 sanksione. 300 vende dhe Kosova është ende 9 sanksione. Rusia, Bielorusia dhe Kosova janë në sanksione. Tani, kjo është si të thuash do shkoj të bëj mbledhjen në Bielorusi. Atë lejon të lejon BE-ja apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta bësh. Presioni është jashtëzakonisht. Do thuash ne jemi shqiptar dhe s'duhet të pyesim për Perëndimin. Jo, se ne nuk përfitojmë asgjë nga konflikti me Perëndimin. I vetmi që ne na garanton kufit e Kosovës është Perëndimi dhe NATO. Nëse nuk kemi Perëndimin dhe NATO-n, kufit e Kosovës janë shumë fragjilë.